Këtu përfundon megja ndërmjet fshatit Varisht dhe fillon fshati Slatin. Kthyem në të djathtë në një rrugë me rërë, por e baltisur. Vretëm një shtëpi ku tymon të gjaku i votrës së një qytetari i fshatit Varisht. Me të dëgjuar të lehurat e qenit i zotit shtëpis doli për të na përcjellur dhe ftuar për një kafe, por ne nuk deshëm ta ngushtonim me që shije se kushtet për pritjen e mysafirëve i kishte jo të mira. Shije një pamje tipike fshatare pas të reshërave të shumta të shiut ku shtëpia e zotëri Fazliut ishte përmbytur pas daljes nga shtrati i lumit të Varishtës që rrjedh nga kufiri me Serbinë, kalon në Rqicën e derdhet nëpër lagjën e Gjiljakëve. Kalum në për oborrin e baltisur me që ende nuk ishte kulluar për shkak, si thamë edhe më lart, të vërshimeve që ndodhen në fshatrat e komunës së Podujevës. Duke ecur për tek trulli ku zotëri Fazliu deri para luftës kishte shtëpinë, kamera jonë regjistroi kope delesh dhe dhish që pritnin të lëshoheshin nga vatha për në kullota. Arritën më trullin e vjetër ku akoma qëndronin dy objekte që kishin një histori në vete, ku dhe filluan bashkëbisedimin, për kohën, para dhe pas luftës në Kosovë gjatë vitit 1999. Unë jam Fazli Meri Thirna, fshatit Varisht. Nën shtëpi banojnë këtu, si jem si banojnë, nën shtëpi. Si kjo këtu edhe babët, si e ka marrua, 72 vjetë i kam, nuk e mojnë men kur e ka marrua. Edhe shtëpia kone majtë me shtëpinë ma kanë dje këshijet si ta, a që tu kone soba jeme si kom banua me grua me antarë, e bunkerin e kom pas gjatë luftës së poshtë, që atje në qatë kodër që atje jemi dalë, dikush u ikë, largë ma largë, në dalë, dhe në bjesh ka qanovët, e në shkua anej, unë nuk e më shkua edhe posën qatë bregë që atje kam najtë, qatë bjesh, më nuk mi kryë me qitë skitën. Edhe bunkerin këtu, kur visha këtu, hisha në bunker. Gjatë luftës? Gjatë luftës.
E kom pas bunkerin që aty do këtë bira pak. E sa antar keni qenë krejt këtu kur... Pa une jem qenë veç me gruën me një djallë. Edhe Sa ka zgjatë ofenziva këtu? kom dhonë ruaje, kom asisht, pej, kur u vra Adem Jasharin, na ruaj kem pas gjithë. Me darë kufinin e kem 2 kilometra largë. Kemi dhonë ruaj, vishin ka njerë, kur u bunetshin atje, na kanë gjuhë pej kufini këtu, lajmëreshim, komunën e Podisë i lajmëreshim krejt, si po na gjuhën pej kufini, natën na kanë gjuhë, në ra plumat sajde rekt, e ta na dikur mos guzeshim me flajt të heq, veç në breg atje, matë kemi nejtë që atje kemi jetuë. A ka pas vramat plagosuna? Ka pas këtu nartin konë që të vram, në konë mahallën e Dem Ahmetit, a këtu në dvorisht ka pasën në kufet që ka mejë me neve me dvorisht, njëjës latinë që konë plaguar të në mo, zgëdeshim me dalë atjeve që ka arruishim. U konë një farë dhëme këtu e Bilmetit, edhe u kallë dë, këm qartë, këm qitë atje, këtu u konë shpria që kem gatue. A gjaku që aty, që ata gurin me të pak e dë bloka, një nërgjue, kjo dhëme jeme, njona dhëme është e hydis, njona nuk u konë regull krejt, a u edhe u konë e babës krejtën regull e hydis, po u zhbiu asish aja. Shpinë ma kanë djegë. Të vëna këta u qësë edhe jenë qësë, 2 sona që ty, një qësë atje, 2 jenë qësë atje, 5 qësë pasonë mu kanë qësë krejt edhe që kje shpi, e ma ka dhonë 2 dhoma për që të shpi që të. Atje poshtë? Po, atje poshtë mi ka dhonë 2 dhoma, ka të ona materiale që ka mujtë mi qitë, kam maru shpinë që atje. Po, a keni pas lopa, keni pas delja, keni pas... A qëra? Po, kemi pas lepti kem pa qitë i lonë kodër që atje, 2 qëpa më kanë pa hup, 3 vada më kanë pa hup, tjerat i kam pa gjithë, do. E ka shkot ju korekt prej këturit? Këtu turisti dikëtemi të gjamia është dvorisht. Po ka shkut ju kur keni ikë prej këtu? Kur jemi ikë na për këtu, i të mi dalë veç në breg që atje. Gjysa për antarëve, banor jemi dalë në qatë breg kemi nejtë, gjysa e një kënë shkuën ka qanuar. Unë për veti kom thonë që ty, kom venë banimin tem, edhe për të shteme s'kam ka shkoj, me dekë të me dekë, që ty po jetëj edhe në kurë me dekë po desë që aty. Sa shpi ka pas para luftës këtu edhe pas luftës a janë shpërngull, a janë këtu e halal? Janë shpërngull, janë hjek dhe shpi. Ku ka shku ata? Në shku fshat po dijeve se atje. E këtu tash sa jetë, sa shpi kanë? 9 shpi jetojmë të veç. Me qka merë një kryesisht? Pa me bujqi merën doj pak janë dykun në përpuna, kur ku heq, veç që është me dëgjohë, me dhe asim munua me punua ka pak korgje. Pak ma parë të shpia thatë se ju ka marrë ujë. A ju merë shpesh ujë kur ka vërshimet mlajë? Pa qitash kur ura ujë, gati kënë hybë bëdha nalë. Edhe? Që aty të në kam nalë. Ku vendi komunal dhe qka? Jo që më nëkua kur gjumo. Që atëherë më ka marrë ujtë, një herë moj menë që ju hipë për abër asë ishi, ma dhanë që atëherë ure i trojët, vëgëll, tjetër kur gjë së më dimë mund. Ndima materiali jo dhe qka? Jo, më ka pa bon damë materiale, blete, dë gjohë, dë veç 13.000 edhe mi ka pa dëmtuë. Mi ka marrë dhe pjesë i punesha maqina, sanak bledhe. A e pash edhe disa koshere bletër, sa blet keni? Bletë që tash i kam për momentin 33 qëpa. A kanë punu verën e kalume? Pa, kanë punu sa për vete, që për me marrë i dore për tyne je. Kështu pej kafshve, qka keni tash për momentin?
Ka që kam dhe lep. 5 pa lep noja dhe mshire kam vëgla. Ku kullot nja, ka kullota këtu bërë? Pa i shumë që tje për birë dhe nalë, i qesim në tonën, kitonën, kapakën. E gjatë dimnit, si është dimni këtu? Është dimni fort? Gjatë dimnit i fort në mrena në podrom. Është dimni fort, që që siguroni ushqimin për kafë? Sonën e kësiti me mledhe me të bujnë. Këtu, a? Qatje, për pak sonën, qatje. Përkundër këtyre bukurive natyrore, Zotri Fazliu gjithnjë mendon të largohet nga fshati për shumë arsye. Por kur filloi të flasë për shkollimin e nipave dhe besës dhe për një ngjarje aksidentale që kishte ndodhur dhe drejtësia akoma nuk kishte vendosur asgjë, shpërtheu në vaj. Këtu jo pas këtë pasunin shumë vend që ka vend i mirë, vend për me jetu tamam se duhet për në fshat. Jo pak ma parë më thatë se kishi dasht me dalë prej këtu, me dalë dikon qytet ose. Cila është arsyeja? Arsyeja kryesore është se s'ka telefoni kur çfarë mjetë në tërmek telefoni val, veç me val kur gjë, fëmija pa shkollë, po jesin me dëgjo, kë qeveria s'niman, komuna s'niman, mrapa metëm, që 19 vjetë, kërkun mrapa metëm, s'po paguat kërkun, veç më tërhijek, po më tërhijek s'po kam qyrë se natës sonë të isha tërhijek. E fëmija ku shkollohen, cilën shkollë? Shkollën pëllat, s'ka kur gjë, mësim që i duhet shatë. Me qka udhtojnë ata? Udhtojnë me këtë dramën e pirotit. Sa pagujnë mujore ata? Kur heqë. S'pagujnë kur gja, a? Komuna, Austria ka dhonë me dramë, me shkollë, me krejtë, po kompiterat e këtu s'kanë, ja kanë hupë. Jenë prish, ajtë funan, me thëmija kur gjë. Shkuën po di i djallit, atje kompjuter, asa me ditë dhe as me punu e kërkon. Ja, shkollën qyrë me marë, qyrë me mësue, kërkon me mësue s'murët. Ka me me të unë e qërë gjallë për kiameti kërkon. Sa nipa i ki? 3 nipa i kam me një vajzë. 3 janë shkollë, edhe vajza? Edhe vajza. Vajza në cilin klasë është? Ashtë 9. Atë 9. A janë zonë sa të mirë? Po më luar, po ja upit, krejt. Kërkon, s'mund kërkon. Unë e me qështë dhe matë luqë, mi ka thire drama kam, më kara, ma kam mitë kallin, muë kamën, kushtë më ka thire asë gjykatat, kërko heqë, ma kanë up drejtën, s'mund, kërko heqë. Do më thonë s'keni... Ani njësë me dalë me prejnë malë, shkon në njerë thret komuna që ka në njerë denimin të epë, a mua mjetis asfalti, kallin e kam mytë edhe mua kur gjerët. Ku ka ndodhë aksident? Ka në 2001. Ku ka ndodhë? Ku? Në Zakut. Zakut. Pa. E si ndodhë ai rasta? Mund është me në spjegu pak? Muna me spjegu, për e ka qitë fori, e ka qitë krejt, unë e më konë nonën e djatë, vija e 2 rrët dhe të kallit e në konë jashtë asfalti. Me kanë konë një desë në vitë asfalti, s'kish mujtë më mbrok mu heqë, e kish hangër e religjat far harami e shinë në rrët vetë, po muën që po e kallin e myti, kërën e ka dhe mitë, muën mi ka dëmtuar 2 komët edhe asë në gjykat, asë kur qare. S'ka kur farë kompenzimi? Ku heqë, veç penzinë plesnitë. Pa, ka qeni siguruar vetura cila ju ka dëmtu juve? Pa, di që kanë bon, që kanë marrua, di heqë në 2000-ën. A keni ba ankes? Më mënua të vëna, mi hupën drejta 10 vjetë për mi, thrasim, gjykati, kur shëm ka thirë. Të vëna dikur mendi me zërë, thashe, nëse ami dhe dokumenta, nëse unë zalë për i këtuhet.
Jo të thati militien, jo këneja anej, thëm thirë militien e krejtë, thëm një deke kom, thëm ma nej s'kom ku shkoj mo. Në ndi kom marrë dokumentat të doktorë edhe aty në qatë janë militie se të gjukati shkova në Prishtinë, sa i ka dalë afati, s'ka mo kurgjë për i tyne. Tash e me të qështu kurgjë. Penzioner, kur konë hetë, veqit penzinë e Plesnicë, aty kurgjë që më ka donë kur që ndime. E rastja ka ndodhë gjatë ditës sa në mramje? Në aksham ka ndodhë. O konë të furi, o konë komisioni, o konë aty të tonë, mua më ka ndonë ndimën e shpete në Prishtinë. A ka qenë dukshmeria mjaftueshme, ashtë pa, a ka në ditë apo pak tërë? O konë vakt të akshamit të iftarit. Vakt të iftarit? Në vakt të iftarit o konë. Në më thonë këtë mujtë me vrejt veturën ose personin bukur largë? Pa bukur largë asë isha po une e dita mirë si po vjen drejtim në mua më më qëpua se të furi ka përcej një pretisati u konë a i slatinë që konë e pretisati ato duen në atë linin teme të asfaltit edhe erdhëm që poj mua edhe më gjohë të tërë. Kalin e kam mytë, kam më ka thëje më quen të në ndimën e shvetë, një muj këm najtë në spital. Qoftë e kalume? Është jetë interesante kur këtë qytetar fletë për babajnë e ti 94 vjeçar Feriz Dimeri, se sti ka rëfyër për shumë ngjarje historike të viteve të 30-ta, si dhe për qastet para momentit të vdekjes. Pa të thonë për një audiokaset për babën tuaj. Baba jam u konë këtu në kufi, në kuat Gjermonit, kur në rash kjet, edhe kanë dalë veti 35, në dëtë latin, dëtë vërish ka pas, baba jam u konë komandant i tyne. Po qka mërë me nga të regu se kishat audio, qka të ka të regu babë, se bashkë Pa e kom pas kasetën, po ma ka mori mëtër e tash nuk më muna me atish krejt. I ka pas me datë, me vetë, me muaj, me kush e kanë qëllë muët, sa shkije, qysh jenë konë, tek jenë konë krejt, i ka pa të regu e krejtën traki i kam pas. Sa vjet i ka pas kër i ka të regu atë? I ka pas 84 vjetë. 84 vjetë, Kër i ka të regu, ka rënu e natë 3 vjeta 4. Në cili vit është nëqizua jo audiokaset? Ajo nëqizua në 85-ën. Po që të kalon ti për shtypje, ajo, qka të kalon për shtypje, qka mas interesanti që ka të regu babi? Mas interesanti u konë në bjesht Kaçanërit atje, në bjesht Bajgorës në Picel. Atje erdhe tha partizan edhe rëst. Edhe bujtën një natë, të na natën një shkua bujak ja kam prej telin lidhjen, radiolidhjes, për me full ata në telefonin e vetë ushtria, në Kushumli, edhe kur e në quet sabah kanë kallë ljushtën edhe ata të ora muna me ma lidhjes s'kanë mujtë e i kanë njek, i kanë quet dhe këtenin Kushumli. Kur i kanë quet në Kushumli, ta e në shkuet dhe në Bacaglav, edhe i ka pahona të ana komandanti i Rusit, kush unë që përqelë shuet frontin jo. Valajnë një ka thonë ashtë mulja, që ato mulja nuk po mujnë katë jenë me mytas, me nëzonas, me asish, veç bërtet mule. Komandanti i Rusit i ka thonë, edhe brigade atyne këshim pas një komandante serbianë, femën, grue. Ajo ja ka thonë komandantin, ne ka thonë bracja napred. Kështë fa thonë i komandanti i Rusijës, nuk heft një ushtarë, me njerë pushkatene. 3 ditë e 3 neti ka thonë, kanë gjatet një plak, thmi, qatë gjatet një vestre latëne, pushkatene me njerë më të lëshërit gjallë asë një.
Ja kom pas trakën, ham tregoj ke babara me të bashkëtirë të serbisht, ham shqip. E ka ditë gjuhën prefekt, krejt. Edhe kur u dalë ka të kufini, u ka brit. E ka pas Sadiku në Rahimit, dvorisht, e ka pas dë të Hashimit Ahmetit, edhe e ka pas Islamin e Hysenit, man me Islami Hysenit u kom pa pushket. Ka thonë, gjëvrani një shka, edhe ja morim pushkën edhe unë e tëna më njerë edhe unë me juve. Këta tjerë që në kom me arme me këtu, aj u kom pa arme hetë. Qaj se Islami Hysenit. A por mërë nda jamen tjetër i njoftën që ka qenë këtë pjesën e juj këtu ose të lapit? Për Gjatë qasaj kohë? gjatë qëtëj kohë, kë Gjemali Huet me një hartua pjukon, e kanë bra shkijet ato kështu në kufe. Ty i gjua shkijet e në shkijet, ajo dalën breg, mi kap në qyret ma mire, si e kanë pa ata, e kanë priti, e kanë vra, të ne janë vra dhe 5 tjerë, por nuk jau di emrin atyne. Do me thonë nuk i ka tregu me emër? Jo, Gjemalin e Huet po atë pallat. Ky me emër në kohën tjertë, më ka tregu, po si mojnë men tash, po mu e di tëtë e tëtë. E si quaj baba juj? Baba jam më quhet Feriz Imeri. Feriz Imeri. Po. Po do me thonë ka jetu në 94 vjetë. 4 vjetë. Deri në atë mosha ka hy, ka dalë, po. Dek të një momentin e funit që u dek, në bërë konë që tu. Tu qesh mja vike, në bërë, edhe hini mrena edhe ka deke si unë po desë ferni filonin e filonin. A i thirët ju ata? Ha? A i thirët? Po i thirët e në krejt. Në filon që atin ka dike, si kom në dek. Edhe në qatë orë ka vdik? Qatë atë tona, ka dek. Që atin ja kalon nipit. Qontën me pare ma ka dhonë muhe, paret për dek i ka da qik, ka thonë filon nipi më shku me mi marë me trakter harqin e gjematit. Edhe një gjemat me amën për harrej, ka thonë qaj s'fë vjen. Edhe ata përmeni me amën që konë heqaj. Me që fshati dvarisht, Slatin, Reqic e tjerë gjendër shumë afër kufirit me Serbinë, qytetarët e këtyre fshatrave gjithnjë ishin vigjilent në mbrojtje të familjes, me qërat janë furnizuar me armë dhe municion, duke i fshehur në vendet të përshtatshme për përdorim të shpejt, si në oda dhe jashtë saj. Qa ka pas këtu? Fishek, Kush i ka lënë këtë fishek? Kush i majke? baba jam i kam të. Këtu në shef janë? Po, E pushkën ku e lejke? tjetër kur në kalon për jashtë të vërqët. E që këtë qka është? Kjo putlaqi me djerë aqaj, qorbat, dhe në gjugët, ashtë jam të hekrit që do. Kush e ka marru e këta? Mirë të që di ku shë konë. Konë njërë katur këtyre, a jetë i dvorisht. E baba të ne i qaj këtë ruanat ja marrëshin ata, kjo për mësh me zije, qorbat, me ndjerë qpecat, me ndjerë laknët, me ndjerë të shit në to. Kjo krevet i bosën. Kjo kështu. U konë jashtë. Do me thonë baba këtu ka vdek, këtë vend. Që tu ka në shpijet, në qëtë uë.
Që për të blokë është bunker. Me natë ka kapakun, ka volazën e ku balon mujtë. Sa veta kanë qenë këtu? Sa veta ishit këtu kur keni hyrë në bunker? E këtu në bunker jeni një hi veç kush ka pas arme. E sa veta keni pas arme këtu? Keni pas 5 vetë. Çka keni pas për arme? Gjepte e latin kom, ta ushtria, trejen kom, unë vetë me pjollë temin. Do më thonë pjestartë të që kësë edhe ju. Po, pjestarë të konë shëqeti këtu. Po. Këtu pjengje. Po çfarë armatimi keni pas këtu? Pushkën pas edhe automat, një lavash. Qëtu i kemi. Municiona keni pas ballë? Ha? Municion. Kemi pas, dikur të ne kom pa marrë dë ushtrisë. Kër janë dërzua familja, janë kom marrë edhe nej 20 trupa fishe. Mirë pa keni përdor ju ato armë që keni pas këtu? Ja, i kemë përdojrë veç në dora, me gjuhët i kanë një. S'ka bo nevoj. S'kemi gjuhë kërta.